Demokratët shpallin programin për mandatin e dytë qeverisës, program që në 28 qershor, si shtatë kryeministri Sali Berisha, do të shënoj një pik të fort kthese në historinë e vendit, duke përsëritur, si kur se tha, fitoren e vitit 1992. Parti e pare besimit shqiptarve, parti e lirive drejtave të tyre, parti e interesit kombëtar, parti e interesit europian të shqiptarve, e shtrimve të mëdha, e transformimit të edhrave të bukurat e tyre në realitet, parti e fitores më të sigur, e rikëthimit të fitores në të dyshit me 28 qërshor të vitit të 2009. Për para se të shpallte programin, kryeministri rifreskoi memorien për gjithçka është bërë në këto 4 vite. Një paraqitje publike e arritjeve që natyrshëm u shoqërua me mirënjohjen për ministrat, deputetët në kandidim ose jo, punojësit e administratës që bën të mundur si Shta Berisha reformat epokale. Shqipëria në NATO me rritjen më të lartë ekonomike gjatë vitit 2008 në kulmin e krizës botërore, me paga e pensionet të dyfishuara për 300.000 punonjës e pensionist, me numër të dyfishuar studentës sot 150.000, vend lider në rajon për nga investimet e huaja me një shifër rekord turistësh, një vit më parë 2.7 milion, janë disa nga rritjet në 4 vitet e qeverisë Berisha. Por kryeministri nuk haroi të përmend ratifikimin në kohë rekord të marrëveshjes së stabilizimit asociimit me Bashkimin Evropian, si dhe hapin tjetër historik, atë të aplikimit për statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Në 4 vitet që vijnë, objektivat janë më ambicioz. Një herë, 100, 1000 herë, kam pyetur veten, cili do jetë? Një herë, 100 herë, 1000 herë, vetëm një përgjigje me vjen në kokë, vetëm një përgjigje me vjen në medje, vetëm një përgjigje buron nga shpirti, buron nga shpirti juaj, buron nga shpirti bashkë shqiptarve. Shqipëria Europiane, ky është horizont ynë, ky është fat ynë, ky është destinacion ynë. Kryeministri premtoi se 28 qershori do të shënoi fillimin e një procesi reformash, emiratimit të ligjeve që do të ndërtojnë Shqipërinë në standardeve të denja për një vend të Bashkimit Evropian. Ktu ishte momenti për të shpallur dy ambicet kryesore të programit demokrat, lëvizjen pa viza dhe antarësimin në Bashkimin Evropian shoqëruar me afate konkrete. Dy do jenë zotimet e këtij kuvendi apo kryeszotimet e tij. E para, lëvizja juaj e lirë. Lëvizja e lirë e shqiptarëve brenda vitit të parë të mandatit të dytë në mbar Evropën. E dyta, Shqipëria gati në vitin 2013 e gatshme për verdiktin final të 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Programi i 4 viteve të ardhshme flet për institucione të konsoliduara, për reformë të thellë në sistemin e drejtësisë, për garantimin e lirive dhe të drejtave njerëzore. Kryeministri nuk haroi të përmend minoritetet. Le të punojmë ne për të konsoliduar pavarësinë e institucioneve të pavarura dhe përgjegjshmërinë e tyre të plot ligjore. Le të punojmë ne 4 vitet që vijnë për një reformë të thellë dhe tërësore të sistemit gjyqësor. Minoritetet do të kenë pavarësisht nga makinacionet paraelektorale politike përfaqësimin më dijitoz në të gjithë pluralizmin shqiptar. Ne zotohemi për respektim në plot të lirive dhe të drejtave njerëzore, respektim në lirisë së medjave. Në 2005, demokratët erdhën në pushtet për të qeverisur me duar të pastra. 4.2 miliard dollar ishte përfitimi i buxhetit fal luftës ndaj korrupsionit, përpjekje që siç garantoi kryeministri, do të forcohen në mandatin e ardhshëm qeverisës. 4 vitet që vijnë, duar të pastërta të Sali Berishës do ta çojnë Shqipërinë. Do ta çojnë Shqipërinë drejt niveleve shumë më të larta. Qeveria ime, javën e parë,
do të votoj ligjin i cili do t'i çvesh i zyrtarët, ministrat, deputetët, qeveritarët, shtetarët nga privilegjet pamerituara që rëndojnë mbi supet tuaja. Unë kam bindje se me 28 qershor qytetarët shqiptar do votojnë për Sali Berishën, luftën e tij kundër korrupsionit. Kryeministri premtoi gjithashtu zhvillim të fuqishëm ekonomik për vendin fal reformave në këtë fushë. 4 vitet që vijnë ne do japim Shqipërisë zhvillim, lartësi që sytar sot si kapitot. Do fillojmë në tej revolucionin fiskal, do të heqim të veshën për mallrat dhe shërbimet në arsim dhe shtetësit private, do të heqim taksën e dividendit. Programi i demokratëve parashikon digitalizim të procedurave, reform të plot në agjensinë e investimeve të huaja, shndrimin e diplomacisë shqiptare në diplomaci ekonomike, shkollim europian për të gjithë fëmijët. Prioritet kryesor do të jetë lufta ndaj varfërisë, por edhe punësimi. Brenda vitit 2010, nuk do ketë qytetar në këtë vend në ndihmë ekonomike apo çdo lloj tjetër që do jetoj me ndën 2 dollar në ditë. Ky është premtimi solemn para jush dhe shqiptarve. Në 4 vite, qeveria jonë do të punësoj 160.000 qytetarë shqiptarë. Qeveria në zonat e varfrat vendit do të heqë taksat për investorë për 5 vjet rreshtë. Ngritja e sistemit të plot rrugor në të gjithë vendin ishte pjesë e programit të shpallur nga kryeministrin në kuvend. Rrjeti i brendshëm rrugor do të lidhet me infrastrukturë moderne me vendet fqinj. Tu kryeministri përmendi projektin më të madh infrastrukturor në vend, rrugën Durrës-Kukës. Dhe rruga para datës 28 do të jetë realitet i ri shqiptar. Ne ndërtuam rrugën. Ne ndërtuam rrugën. Dhe 5.000 kilometra tjera ne ndërtuam rrugën dhe të fishuam rrogat, ne ndërtuam rrugën dhe të fishuam pensionet, ne ndërtuam rrugën dhe 1.000 shkolla tjera, ne ndërtuam rrugën dhe 700 ujqesa tjera, ne ndërtuam rrugën atë arsum Shqipëri dhe NATO. Kryeministri tha se në 4 vitet që vijnë, Shqipëria do të jetë vendi i qeverisjes elektronike. Brenda 2013-s do të ketë furnizim pandërprerje me ujë të pishëm krahas garantimit gjatë këtij mandati të energjisë pandërprerje. Ndërsa u zotua për zhvillim të qëndrueshëm për vendin, kryeministri përmendi kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama. Tani ju lutem mos ja përmendni emrin në këtë sallë. Keni durim. Dhe keni durim se pak më poshtë do t'ja u shpjegoj se pse. Në 4 vite ne investuam në fshatin shqiptar 1.6 miliard dollar. Jam sot për të zotue para fermerëve të Shqipërisë se 4 vitet që vijnë në rrugët, në shkolla, në kanalizimet, në nxitjen e prodhimit, në vaditjen, në kullimet, në sistemimin, në argjilaturat, në nxit, në agrobiznes, në përpunim, do investojmë 3 herë më shumë se 4 vitet që shkuan. Por si prioritet të mandatit të dytë, kryeministri përmendi dhe shëndetësinë. Demokratët synojnë të japin këtij shërbimi fytyrë sociale. Ne do reformojmë tërësisht sistemin e financimit dhe menaxhimit të shtetësisë. Se një kompani të njohur gjermane, kemi filluar punën dhe do vazhdojmë për të vendosur në Shqipëri sistemin më social, më të avancuar, shtetësor në rajon. Kur në jetën time s'kam vënë baste,
kur në jetën time s'kam hedhë fati. Por kjo reformë duhet të përcaktoj fatin e qeverisë së ardhshme të Sali Berishës. Siguri për mjedisin dhe ujrat pastra, standardet e reja ndërtimi kryesisht në zona turistike, ndërtimi resorteve turistike ekologjike, janë gjithashtu të listuara si premtime në program. Kryeministri përmendi pronarët dhe ishte përndjekurit politik, si kategori që edhe në mandatin e dytë do të kenë vëmendjen e plotë të qeverisë që drejton. Kur i ftoj ata të mos humbasin durimin, se së bashku do të qëmtojmë të vërteta gjersat i nxjerrim ato në dritë e diellit. Të mos mashtrojnë nga ta pseudopronar që pasi u kanë grabitur pronat vlezërve të tyre dalë për ta si neve të pronarve. Jo, ne qëndrojnë para jush të dashur pronar, qëndrojnë para detyrimit tonë madhor para jush. U japim fjallën, se të bëjmë qdo gjë, gjernësi dhe finalet të këti problemi. Të dashur të përndjekur politik, teza ime është kjo, kur kjo Shqipëri nuk do t'jetë e drejt dhe ndershme, pa bërë do të sish dëmë shpërblimin t'uj. Mos me ndoni ju, mos me ndoni ju se tërhiqet Sali Berisha. Jo dhe jo, e kam provuar me qindra mijë herë. Asgjë, çdo bosh punë të drejtë tuaj. Do u kompensoj plotësisht, materialisht, moralisht, për vujtjet tuaja. Në mbyllje të fjalimit të tij, kryeministri përmendi sërish kryesocialistin Edi Rama, duke sjellë në vëmendje mungesën e kandidimit të tij për deputet në përballjen elektorale të 28 qershorit. Pak më parë dikush përmendi këtu emrin e kryetarit të opozitës. Ju lutem. Kisha bërë pregaditjet, i thoja disa fjalë, por vendosa në respekt të traditës më të lartë shqiptare, të mos i them asnjë fjalë. Sepse kjo traditë thot, koke falur, spritet më. U dorëzove, jam bathe, nuk flas më për ty. Për kokën e falur që nuk pritet, nuk do flas. Për vetën time do të them dy fjalë. Unë jam Sali Berisha. Kardiolog, studiuës i apasionuar, profesor universiteti, po thuaj për një çarek shekull, me për kushtim të madh, dashurit veçantë, ju kam shërbyer të smurëve të mi, kam punuar me studentë të ri. Karriere të time të dytë, nuk e kam nisur kur për pushtet, nuk e kam nisur kur për politik, jo dhe jo. Së bashku, me vjetra e qindra në këtë sal, vjetra dhe mira në Shqipëri, ne dalëm në rrugë të sheshet e Tiranës, dhe në luëm partijë demokratike,
përmbysën diktaturën në tegër në Europë. Por ishte besimi dhe pasioni dhe kliria, që së bashku me bashkëpunëtorët e mi, na bëri me mbështetjen tuaj, të vendosim në këtë vend themelet e sistemit të ri. Një lloj si ju, me pasionin dhe guximin që t'je pasioni lirisë, deklarova se një borxh që nuk kam marrë, unë nuk mund t'a paguaj kurrë. Dhe as dorëheqjen, nuk u tërhoqa në jetën time private, as personale. Po pse? Sepse zëri i brendshëm i atij pasioni që më kishte ngritur mua e kund me të gjithë forcën time për të përballë me një regjim, më theshte se ata që ti përmbyse me vot erdhën në pushtet me dhunë. U bashkuam sërish bashkë, qëndruam 8 vite në atentate, terror, dhunë dhe akuza. Su mboshtëm në 2005-ën. Në 2005-ën ne përmbysëm sistemin e kleptokracisë. Dhe këto 4 vite unë besoj se u kam faktuar ju. Ju kam faktuar çdo shqiptari. Fjalën e dhënë të mbajtur, moton e reformave, kam faktuar se jo pushteti por reformat janë dhe mbeten qëllimi madhor. Të dashur qytetar dhe qytetare, edhe sot pas 20 vitesh politik, unë duhet të jap ju fjalën deri, se në jetën e ti të përditshme, Sali Berisha nuk ndjehet kryeministri, apo ministri, apo ish prezidenti i këtij vendi, por ndjehet mjeku dhe qytetari i këtij vendi, që dëgjon çdo lidhje, çdo ankesë, çdo hall, çdo derë, dhe që qëndron dhe do të qëndrojë brapa tyre, gjersa tjetër në politikë. Kuvendi i Demokratëve ishte organizuar në çdo detaj të tij, ku performanca në shpalosjen e programit të ri qeverisës mori gjithashtu rëndësi të veçantë. Antarët e kabinetit qeveritar publikuan që në krye të tij, arritjet në fusha të tilla si lufta ndaj krimit dhe korrupsionit, arsimi, çështjet e integrimit evropian, por edhe ekonomia. Partia Demokratike doli në kuvend me një ri stilizim të logos, sikundër u theksua identiteti i ri në detaje, por tradicional në thelb. Shquante dukshëm slogani Shqipëria po ndryshon. Kryeparlamentarja Topalli, njëkohësisht nënkryetare e Partisë Demokratike, tha se kjo forcë politike ka si destinacion kryesor ndryshimin e vendit. Kjo e sotshmja është një ditë e bekuar. Ky kongres është historik. Këto janë kohë historike. Bashkë kemi bërë historinë. Shqiptarët kanë bërë historinë. Forca jonë politike, demokratë, kanë bërë një epokë. 4 vite më parë, shqiptarët u ngritën dhe kërkuan ndryshimin. 4 vite më parë, Sali Berisha i premtoi ndryshimin. Dhe sot, Shqipëria po ndryshon. Shqipëria ka hyrë në NATO. Shqipëria është drejt BE-s. Ky është shekulli i demokratëve. Të gjitha datat të rëndësishme të këtij vendi kanë vetëm vulën e demokratëve, demokratëve dhe vetëm demokratëve. Ja, sërish në start, sërish së bashku, sërish më të shumtë në numër, nisim udhën drejt fitores së lavdishme të Partisë Demokratike. Ne do të fitojmë përsëri e përsëri, se ne kemi një ëndër, një dëshirë që na inspiron pa fundë. Shqipërinë tonë të dashur, familjet tona të shtrenjta, qytetarin tonë të lirë. Demokratët e udhëhequr nga Sali Berisha nisën përpjekjen titanike për ndryshimin e Shqipërisë me shpresën dhe besimin e shqiptarëve. Me vendosmërinë e hekurt dhe nën udhëheqjen e përkushtuar të kryeministrit Berisha, ja dolën të rrëzonim muret e izolimit nga krimi, korrupsioni dhe keqqeverisja 8-vjeçare socialiste. Në horizontin ton është shfaqur flamuri me 12 yjet e Bashkimit Evropian. Zoti kryeministër, na udhëhiq, udhëhiqi demokratët, udhëhiqe Partinë Demokratike, udhëhiqe Shqipërinë.
të plotësojmë ëndrrën e çdo shqiptari. Me 28 qershor fiton çdo shqiptar, fiton Partia Demokratike fitore. Kuvendi u përshëndetën nga përfaqësues të partive europiane. Në sintezë të përshëndetjes, qëndronte mbështetja për fitoren e Partisë Demokratike në 28 qershor. Me shpalljen e programit, demokratët do të bëjnë turin elektoral në të gjithë vendin. Në sloganin Shqipëria po ndryshon, duke u kërkuar shqiptarëve besimin për një mandat të dytë qeverisës në 28 qershor.